gjithë siç edhe ju lajmëruam në fillim të programit, do të kemi të ftuar një personazh shumë të njohur të televizionit Plan. Jemi mësuar ta shohim për 13 vite rresht pikërisht në të dielën shqiptare, në transmetimet e Drejt për Drejta. Është një vajzë së cilën ne kemi dashur të gjithë, edhe pse në fillim u shfaq si një personazh tërësisht i panjohur sepse vinte nga një shtet tjetër. Ajo të diel pas të diele u bë si një familjare jona, duke qenë aty me atë originalitetin e saj, me lirshmërinë e saj dhe duke jetuar ajo me ne dhe ne me të. Në fakt lajmi i bukur që erdhi pikërisht për Andresën ka qenë ai para pak kohësh ku edhe u lajmërua shtatzania e saj. Unë dua ta ftoj në studio dhe më pas t'i kujtojmë këto momente dhe sigurisht dëgjojmë edhe rrëfimin e Andresës në studion ton dhe do të kemi ekskluzivisht më pas edhe zbulimin e gjinisë së bebit të saj. Nuk e dim se çfarë është dhe do ta zbulojmë kur ajo të vinë në studio. Vjen Andresa Ambrosio, e presim. Andresa, mirë se erdhe, sa e bukur je. Wow, sa e bukur je bërë, sa të shko, sa i bukur barku. Falënderit. Pëlqen rezaton. Duke shumë e lumtur. Shumë e lumtur. Edhe ne jemi shumë gëzuar për ty. Të duam shumë Andresa, unë e thash, të kemi parë të dielave. Kjo bojqendja nuk është se na para thot diçka, ne do ta zbulojmë aty, ende nuk e dim, ëh, se nganjëherë vishën edhe për të ngatruar, po nëse e ka veshur vërtet bojqendën apo e ka veshur për të ngatruar, këtë do ta zbulojmë pas pak, ëh, se kush të shikon këtu. Edhe ti nuk e shikuar pak? Ëh? Jo, nuk e shikon pak? Jo, do ta bëjmë surprizë për teleshikuesit. Rubrik. Mua më pëlqen që gjërat të më ndodhin në mënyrë reale, nuk më pëlqen të jenë të përgatitura. I shijoj kur ndodhin aty, kështu që dua që edhe unë ta mësoj gjinin bashkë me publikun njëkohësisht, kështu që po pres me shumë kuriozitet. Duke shumë bukur, sa muaj ishe vajte? 6. 6 muaj ishe. Oh. Je në super form. Oh, faleminderit. Do ulemi, mos qëndrojmë. Po, patjetër. Shiko sa e bukur duket ai Andresa, nuk e kishim imagjinuar ndonjëherë Andresën, të vinte në studio kështu dhe me barku zbuluar. Po, ka ndarë, kërshipe. Si shka dalë dhe moda tani su fundmi. Në natë shtatë zëna tani kanë filluar dhe zbulojnë barkun. Ka që Rihanna më duket ajo që ka nisur e para këtë tret? Por në moment e zbuluar në Terebingo, fillim e barku, në kom më munguar 2-3 javë për 5 muaj, e unë duhe për zbulua në televizor me 5 muaj, po zonja, e shikon me su. E, dalojnë ato ekspertet. Shqiptare ashtë ekspertë, me nduar. Në ratë shqiptare kuptojnë me një herë, kur një vajzë ka ngelur shtatë zënë. Unë duhe të kujtoj momentin, kur e kam suar gjithë publiku, keni që në transmitim të Drejt për Drejt. Edhe mamaja nuk e di. Vërtet e ke? Mamaja në Brazil, asë një gjë në Brazil. Kjo është vetës e gritë me mua, Miko, e kache. Dhe ka zbuluar thjesht një zonë që ka marë në telefon dhe ka thënë, mos jeshtë atë zënë. Vetë ardit e di. Vetëm ardit e dinte? Po, vetë ardit e di. Po, të gjithë është këtu, me të treja, me mbulua në gojë komplet. Shumë e bukur. Unë duaj që ta sillim këtë fragment për ta kujtuar pak së bashku si ka ndodhur dhe si është bërë publik lajmi i shtatzanisë tënde. Le ta kujtojmë. Andrejtës i kuaj është bërë shumë anjërë dhe më na në cloni, mos është pak shtatzanë me këtë pufani? Andreza, la signora, e digjove zonjen që pyet? Nuk e digjove. Me këtë fustanin, mos je pak shtatzan, thot? Shtatzan? Shtatzan, e digjove thënë shtatzan? Shtatzan është kur punon Mirko. E zonja. Ka të drejt. Ka të drejt zonja? Andreza shtatzan! Sot zbulojt lajimin. Sa i bukur këj moment, e? Po, nuk u dhepa të flasë. Të daloj. A dhe të po e të ndirë, ti e di shtazan e unë... Në fakt, në Shqipëri, thonë nënat dhe gratë që kanë përvojë, thonë që kur një vajzë, një grua mbetet shtatzën, bje një nur shumë i bukur. Nur, e kupton fjallën nur, bëhet e bukur, zbukurohet, shkëlqen, edhe ndoshtë ato e kanë djerë të këtë diçka të tjilë. Zonje flasë, ke pasaj dhe shikon një lekur, edhe su ka një... Shkëlqim tjetër, edhe ndoshtë e kanë kuptuar këtë të tjilë. Po, zonje që e ditë ti, si ti ashtë shtriga.
Ti në fakt ti në fakt kishe bër në plan që ta mbaje gjatë sekretin, si kishe planifikuar ti? Unë në planifikuar për 5 muaj për të flasin, se ka një histori në Shqipëri. Në Brazil s'ka histori për kjo. Në Shqipëri zonja o zonjushe flasin në momente 3 muaj, por më shumë 5 muaj. 5 muaj, pa. Po unë për para, unë një eksperiencë për para dhe tetor edhe vitën e ri. Po unë shumë më kënaqa, unë flasë me të gjizë në backstage, kështu, ke unë, oh, vjen baby. Edhe njerë vitin e kaluar? Vit e kaluar. Në tetor të vitit të kaluar? Po, e unë e shtazën. Ke gjelu shtazën, ke pasur një shtazëni më njerë? Po, për para. Po? Po në momenti vjen në data 29 djetor, e doktori flasë zemra është frenuar. Në momenti doktori flasë zemrë frenuar, qela është bum. Qijetë. Edhe unë me miko shumë e mërzito, vitën e ri, keqi, për kjo momenti. Edhe të gjithë. Sa i bje që ti në atë kohë, sa muaj shetë të kesh qënë? 3 muaj e 4 ditë. 3 muaj dhe 4 ditë, e ti ke vumbur fëmijën. Kjo është një histori që mund tani po e dëgjoj dhe po më vjen shumë keq. Po, vetëm backstage e di kjo historia, nuk flasin në televizor në koma. Herë e parë që ti e thua dhe publikisht diçka të tillë. Po tani e para sepse e kam. Tani e kam e para. Edhe shumë mirë e ke ndier. E ke ndier të lëviz. Po e kështu me boxe. Me filloj të dëgjuar. Po. E në rregull, shumë në rregull. Zotë e di, edhe dhuron me, o, ti mos qaj, vjen një tjetër për tu. E, unë fillua kjo vitën në marsë, mere një baby tjetër në këtu. Në marsë, pasta i erdi me njerë momentin kërë mësove që ishe shtatë zënë, si e ke përjetuar atën, në marsë, herë në dytë? Në hetë dytë, në fundin marsë, po, ankoma nuk e di. Edhe unë me miko kështu, po, për nuk e kryua, nuk e imaginon shumë, Andreza, pëse, shumë, miko, unë e ka për një testë në farmasi. E ka për një testë, doktori flasi ashtë e momenti, për këto e shikuar. Unë vetë në shpi, në mëngjes, miko i ka në punë, e unë një testë farmaci. Në momente test e farmaci e vjen dy strishe. Dy vizat do test. Dy strishe. E unë mbulugoj. U kështu në shpi. Tik, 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 tik në shpi. Ka gjithë momente kështu. E miko, po ti test e pozitiva e negativa. E unë nuk e di. Te luta, flasë me mua. Te luta, unë nuk e punon më shumë. Te luta. Në momentet ti e vjen në shpim, do pas puna, unë flasin. E unë një. Edhe ja the, doje ta kishe balë për balë. E mjë për edhe kështu në shpi. Që farë lupëturie, sa momenti bukur. E në kjo momenti të du, flasin kështu. Absolut. As një gja. Fami, as një gja, as një gja. Por se një njërzit e pyetë, okej, ti e shtazën, Andreza. Po, se nuk mund të amohosh, por nga nga tjetër, nuk do të thuash. Po, të gjithë momentin njërzit e pyetë, e unë, po, tuk, tuk, tuk. Kjo he, Të herë vendose që të jesh më e kujdeshme, pare se të thuash, do të ishe shumë e sigur. Në lorin e gavo, pero në lo dicevo, në indisin e ndino. Pra nuk e mohonte, por nuk thoshte, as fuasjo, pra nuk e konfirmonte. Në nërë shqiptare thonë që nësh mirë që shtazania të thuhet kur të sigurohet mirë, pra kur ti e ke ndirë të lëviz, edhe ti ndoshta në këtë moment ke vendosur edhe ta bësh publike, ose ndodhi me atë zonjë që ta enzori lajmin ajo me pa tjetër me zorë, por që për fatë erdi në një moment të mirë edhe ajë, momenti i dhënjes e lajmit. Krahasuar me historinë e parë, e cila që nga një histori shumë e dhimbshme dhe mua më erdhi keq edhe aq më tepër që pas ka ndodhur edhe 2 ditë para vitit të ri, duhet këtë qenë një vit i ri trishtuar, vit i ri kaluar. Në vit në data 30 unë në maternitet e pastrime. Pas ka qenë momenti në data
Tre dite pastaj, unë të rebingo po punohen, sepse jetë e vazhdojnë. Po unë shumë e mërzito, shumë e mërzito. Po trupi është në regu, por koka edhe zemra është cop-cop. Shumë normale. Me gjitha të jam, mrekullia ndodhi sërisht, edhe kështu edhe shumë gratë të tjera që ndoshta kanë përjetuar historitë të ngjashme, marrin zemër, fuqizohen edhe shpreson gjithashtu, sepse mrekullia mund të ndodhë. Po së diri në italiano? Pa tjetër. Quello che ce l'ho per dire alle donne che hanno passato per questo momento è grave che hanno caluar një moment të tillë è che so che manca è un buco è un vuoto gigante vien një boshllok gigant në momentin që ndodh diçka e tillë però Dio è perfetto nella sua forma por Zoti është perfekt në formën e tij e lui te lo dà un altro veta i të jep një tjetër per riempire il tuo cuore për të mbushur zemrën tënde. Shtu ashtu. Shtu që kjo është mesazhi i Andresës për të gjitha ato që janë duke ndërruar, duke për të mos e humbur shpresën asnjëherë, sepse mrekullia ndodhe, ka momentin e vetë, ndoshta është dikush tjetër që i ka programuar gjërat, kështu që thjesht nuk duhet humbur shpresa edhe optimizmi, sepse dhe stresi besoj ndikon shumë në këtë situatë, kështu që duhet të lehtësuar vetja nga stresi i të mos mbeturit të zënës, besoj që është një arsye që edhe ndikon në mos realizimin do të një ëndre të tillë për vajzat, kështu që sa më qetë duke mos e humbur asnjëherë shpresën. Avere più fiducia. Po, më shumë besim. Më thuaj pak Andresa, si kanë qenë këto muaj për ty me ushqimin, me nepsin, me këto gjërat e përditshme. Unë dua të patëngrën edhe kjo tavolinë, se lashon. Dhe kjo tavolinë, se lullë është patëngrën e hëngrën lullë, këto nuk e lashon ashtë gjë. Pra, orekë si papar, pa ma, je shumë në formë, je shumë mirë. Nuk është se kështuar në asa duhet. Unë ka për kile, 10 kile më shumë. Kështuar ti 10 kile? 10 kile më shumë. Nuk duke shfare, ndoshta nga që je gjatë edhe duke shumë bukur. E ka për kështu, po. Ne me zi po presim, Andresa, ne me zi po presim që edhe të zbulojmë gjinin e bebit. Do të zbulojmë pas pak, e kemi bërgati dhe një këndë shumë të bukur aty, ma di unë falenderoj Giraldina Sposën. Mund të kemi edhe një plan të studios tonë, e cila është bërgati, do të afrojmë aty me Andresën për të parë edhe, për të zbuluar edhe gjinin e bebit të Andresës. Emrin e keni menduar, Andresa? Mjeko e me ndrua për gocat. Po unë për qune, po unë ka një dilema për me babaj Mjeko, unë ka një dilema. Sepse babaj Mjeko dua emri italiani, familja. Po, se aji është vetë italian. Po, emri është e vjetra, kam për qeni. Emri vjetër italian? Po, Letterio. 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 Nëse do t'jetë djallë, pra në variant është Letterio. Shiko, në Italinë do shta mund të t'ingëlloj kështu, se ne në Shqipëri e kemi tërsisht të panjohur dhe ne t'ingëllon si një emër i ri. Po për emër vajze, çfarë keni menduar? Sofia. Sofia. Sofia ose Adriana është emri mamaja mi. Edhe Adriana, shumë bukur. Oke, ne do të shohim se cili. Pra paka shumë e s'kyre emra dhe lëvizni. Unë preferua për omenajsh. Omazh. Omazh, po. Se ashte mazh, ku nuk e di. Rafael, sepse Rafael ashte emri një shogu kërë nuk ashtë këtu në intera. Që nuk jeton më? Si. Rafaela, po Rafaela? Rafael. Rafael, është një miku juaj? Po. Dhe do doni që edhe në kujtim të ti... Ti vendosnit edhe këtë emrë, pra është dhe kjo mundësi dhe kjo... Po vetë emrë e femrë është e sikur. Ke miko, no, Sofia, Adriana, pik. A, të dy emrat bashkë? Po, të dyja. A, të dyja, jo Sofia ose Adriana, po Sofia, Adriana. Sofia, Adriana. Në që se dojtë vajzë, është Sofia, Adriana. Po. Nëse do t'jetë djallë, mund t'jetë Letterio? Letterio, Salvatore, ose... Ose Paolo. Ose Paolo. O, zote. Kërë një dilema kjo. Gjithë të si, ka ende ko për të vendosur për emrin, për fatë mirë, ke ende muaj, kështu nuk e lashon e vjenë, më me të regjistrime, nuk e lashon, beta unë me miko. Më thuaj, diska po me telebingo shqiftare, aktualisht jetër hequr pak, apo jo, në këtë moment? Kjo moment e unë e lirë, nuk e punuar
për kjo sezonë në Telebingo, sepse unë... Sigurisht, sigurisht, është momenti yt edhe duhet marrë shko për vetën tënde, kështu që këtë sezon ti je e shkëputur, duhet e dedikosh tërë kohën bebit edhe shijoje, sepse është një periudhë shumë e bukur për ty kjo. Si ka reaguar, mami yt në momenti që e mori vesh që ishte atë zënë? Mami, në momente unë flasit për ishte atë zënë, mami kështu, jo, po, Andreza, jo shaka të lutëm, unë s'ka zemrë për shaka, e unë nërmë, me ashte vete tani, ashte fikse ka 5 muaj, o zote, o zote, o zote, o zote, o zote, flasit me të gjithë shoqa, telefonon për flasit me të gjithë shoqa. Shko, që shumë normale. Kemë nduar ta lindësh këtu, në Shqipëri, apo në Itali? Për paru me ndua këtu. Po mjeku e dua në Itali, sepse ka një familje më afër. Por momentet tani unë nuk e punoni, unë nuk e di, sinqerishte. Unë nuk e di. Duke parë, duke bërë. Për mua, tu. Ke bërë plane për mënyrën e të lindurit? Do të lindësh naturalisht, apo do të lindësh me operacion? Cezarian? Unë dua naturalisht. Po, doktori flasi ka është më mirë operacion. Doktori të sugjeron operacion? Po. Që tani? Po, sepse unë mamaja jo e ri. Unë kam shumë vite. Andresa, sa vjetë ke ti? 38 në momente linje. Dhe ti nuk mund të lindësh vetë? Jo. Po, po të kesh kurajo do t'ja dalësh, të siguroj unë. Po, nuk e di. Duke është një trup shumë i shëndeshëm, nëse ke dëshirë, mund t'ja dalësh. Gjise si doktori e di më mirë, pa tjetër më konsultosh me të, por dëgjo edhe zërin e vetës tënde, zërin e zemrës. Unë e menduar naturali, po nuk e di sa është e jetë. Ka ko edhe për këtë dhe për të parë se si do t'etë shtazania, po jo. Unë rëj që t'jetë sa më e letë. Ti dërë tani po thua që e ke pa probleme, vazhdo në zhëgjë normalisht njëtën tënde, apo jo? Ashtë në regull. Aktivitet fizik, mundohesht të bësht, të ecësht, të lëvizësht? Vetë, sonë tërë për priga. Pak, së të pëlqenë shumë aktivitet fizik të lëvizësht? Vetë një 100 metrë kështu, ikë në kafe, këtu, ndaj me pak, pak! Pak, po gjithës e si ecësht bëjnë mirë kështu, që sa më shumë të ecësht, aq më mirë do tjetë. Do të shkojmë të dyja së bashku? Pa tjetë. Tek të lumbashi? Kam shumë kurioza. Marim edhe Gjilpërën, që të ashpojmë, unë falenderoj shumë Geraldina Spozën. Geraldina Spozën e cila na ka mundësuar pikërisht këndin e bukur këtu në studion tonë, bashkë me Andresën, të afrohemi për të parë se cila është gjinia e bebi të Andresës. Si që shikoni... Geraldina Spoza ka realizuar këtë dekor të bukur me tullumbaca, roz dhe bojqeli dhe përgjigja në fakt që ndronë brënda këti tullumbacit plot me pikë pyetje. Se qëfar në gjyre ndodhet këtu brënda, ne do të zbulojmë pas pak. Andresa, o zotë, tu është një gjilpër e vogël të cilën unë do të ajapë ty, a? Do të zbulosh ti, apo jo? Hajde, Sofi! Kushdo që të jetë, mjafton që jetë një përshën të ndeshëm. Do të zbulojmë? Do të zbulojmë bashkë? Atër do të apresim me Duart Rokitje, Andresa Emigati, pak në pak të zbulojmë, cila është gjinia e bebit të Andresës. Do të mësojmë në këto momente. Rodina, Emigati, po. Unë do të fjallë. Po. Se mashku ose femra, importante ashtë e parë. Të jetë një fëmi i shëndetëshëm. Absolutisht kjo është më e rëndësishmja. Andresa, ne jemi gati. Ti e gati? Më buku në jetë, jetë gjitha përgjigje, jetë suksesi për te. Di Ioni Peci. Ah, invece Ioni Peci.
E così ho detto, va bene, per vediamo se Femi ha messo un colore nelle e duke shka ish bukur edhe duke sikur gjithshka shkoi mbar ti veshur me boqelli bebi anadoli djal dhe në fakt do t'i urojmë Andresës një shtatzani të lehtë të bukur edhe kështu që emri djalit tashmë mund ta kujtojmë edhe njëherë është i fiksuar apo do ta shikoni edhe një herë tani ka guerra në shtëpi luft për të bërë të vendosur për emrin në finale luft për emrin në finale. Do duke shumë bukur me një djalë të vogël për dorë. Imagjinoj që tani të presin çaste të jashtëzakonshme lumturie. Kështu që vetëm shijoj. Edhe uroj të shkojë çdo gjë mbarë dashur. Faleminderit shumë. Kemi një dhuratë të bukur, kemi një tufë me lule surprizë që vjen për Andresën. Ku e kemi në këtë moment? Ashtu da. Atëherë. Po, edhe kjo. Kjo tufë me lule vjen nga dashuria e jetës tënde. Wow! Nga dashuria e jetës tënde. Ja, dhe trënafili boqelli mes trënafilave të kuq. A një trënafil boqelli mes ngjyrës së kuqe të dashurisë. A një fëmijë e ardhur si një fryt i dashurisë tuaj dhe kjo është një dhuratë nga Geraldina Spoza. Faleminderit. E cila ju ka edhe si bashkëpunëtore të hershme në sfilatat e ndryshme që ka realizuar. Faleminderit. Andres, faleminderit shumë që ishe këtu me ne. Faleminderit ju. Ishte kënaqësi veçantë të pata, u zgjova shumë që të bash, ti shkëlqen rezaton. Edhe të rrëmë të mirat edhe njëherë. Faleminderit shumë. Shijoj e shtatë zani, ndoshta do t'jemi ndoshta më vonë me Andresën, kur të lindësh, ndoshta do t'kemi një tjetër rrëfim tëndin, po, gjatë kësa periude, shijoj e qetë, pas stresën, ndoshta kjo moment i fundit edhe, shijoj e kohën vetëm për ty. Sigurisht. Faleminderit që ishe këtu. Do, shumë. Faleminderit. Do t'dajmi këtu me Andresën, me shumë duar rëgitje për cjeli me Andresën, edhe urojmë fat mbarësi në këtë kohë të bukur që po kalon, në këtë dolce ateza, në këtë dolce ateza. Si. Kemi publicitet, kemi shprejt, publicitet. Publicitet.